Ish ministri i jashtëm Ditmir Bushati është trashtuar sërish kundër qeverisë, duke ripërsëritur qëndrimin e tij se ndryshimi i kufive Kosovë-Serbi nuk i shërben zhvillimeve të vendeve dhe as stabilitetit në rajon. Para një auditori të mbushur me student, ish shefi diplomacisë shqiptare tha se ai bën pjesë tek ajo kategori njerëzish që nuk e sheh as zhvillimin e Shqipërisë dhe as zhvillimin e Kosovës dhe as zhvillimin e shqiptarëve në përgjithësi në rajon, në kurrizë një populli apo kombi tjetër. Për politikën shqiptare, pavarësisht kush ka qeverisur, ka qenë një konstante respektimi integritetit territorial të Maqedonisë dikurshme apo të Maqedonisë së Veriut sot. Që kështu nuk besoj se mund të ketë politika në Shqipëri që të mos respektojë të njëjtën gjë edhe për sa i përket integritetit territorial të Kosovës. E nuk mendoj se do të ketë njëri kurajon në Shqipëri që të aplikojë një standard të ndryshëm nga ai që politika shqiptare ka aplikuar 30 vjet për fqinjin tjetër që është sot Maqedonia e Veriut. Ditmir Bushati më tej sqaroi diferencën e proceseve Shqipëri-Greqi dhe Kosovë-Serbi. Shqipëria dhe Greqia e njohin njëra tjetrën. Shqipëria dhe Greqia janë të dyja subjektet zdretës ndërkombëtare, janë vende anëtare të OKB-s. Shqipëria dhe Greqia kanë një protokoll të Firencës që përcakton pikën e nisjes se ku palët dhe se si palët mund të bëjnë delimitimin e hapësirës detare. Serbia dhe Kosova nuk e njohin njëra tjetrën. Kosova nuk është antar i OKB-s, nuk kanë të njëjtën fuqi dhe të njëjtën peshë për sa i përket subjektivitetit juridik ndërkombëtar dhe çdo lloj procesi që mund të jetë i natyrshëm për sa i përket delimitimit të kufive, ndonë se kufi toksor dhe kufi detar janë të një natyre ndryshme, mund dhe duhet bëhet vetëm pasi dy shtete e njohin njëra tjetrën. Vetëm pasi dy shtete pranojnë që të zbatojnë disa parimet zdretës ndërkombëtare të cilat janë të njëjta për të gjithë shtetet. Ish ministri i jashtëm shqiptar thotë se Ballkani ka dhënë lamtumirë në një mënyrë apo në një tjetër konflikteve ndëretnike, por po has në vështirësi për sa i përket shtet ndërtimit dhe shtet konsolidimit demokratik.